Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Arberi dhe Vlera kurorëzuan dashurinë e tyre në martesë. Opinionisti Hajdara ka postuar imazhe si dhëndër krah Vlerës në vello. Çifti i bukur dukeshin në top form para dasmes, ndërsa Arberi ka publikuar një video për fansat. Shpinë për shpinë me nusen, dyshe dukeshin të buzëqeshur në realizimin e këtij momenti.